Zoga dhe shpëllimtari tonë në botë, Jezu Krishti. Mirë se keni ardhur, vlezë dhe motra, miq të ftuar, do që jeni sot këtu, uroj dhe shpresoj që në sot ditë do jeni këtu, ndërkohë që dëgjoni fjalën e Perëndisë, mesazhin e fjalës së tij, do të bekoni prej saj, bekoni edhe nga varësia jonë me njëri tjetrin. Edhe si fillim të doja që të filloja me thjesht të kujtoja diçka që ne e shikojmë shpeshherë në natyrë. Një gjë që ne shikojmë është që i gjithë uji që ne shikojmë që vjen nga projt, që vjen nga lumejt, se që dim ne gjithë, i gjithë mblidhet edhe fundon në det. Përveç atij që pim ne. Apo jo. Po ai sa e vërtet është kjo, ajo është vërtet gjithashtu që çdo mesazh që ne kemi marrë nga Perëndia në kohën para ardhjes së Krishtit. Gjithë mesazhi na është transmetuar përmes shërbëtorëve të tij, i gjithë i vërtitet, e gjithi ta sjellën edhe pikërisht tek ardhja e vetë Perëndisë në botë, ardhjes së Jezu Krishtit. Pra kur ne flasim për Krishtlindjen, ne flasim për personin e vetë Perëndisë, Perëndisë birë, pra birit Perëndisë, që erdhi në botë, pra ai që ka ekzistuar përjetësisht, që ka krijuar gjithçka, që ka bërë gjithçka, që na ka krijuar neve, që ka krijuar jetën, që është vetë jeta, ai vet ka ardhur në botë si njëri, është bërë njëri. Pra pyetja që shtrohet është pse Perëndia vet duhet të vinte në botë në Jezu Krishtin? Pse Perëndia vet duhet të lindej në botë? Pra të merrte trajt njerëzore. Pse Perëndia duhet të jepte birin e tij edhe të vinte në botë? Pse biri i Perëndis pra duhet të lindte? Jetonte dhe diste në këtë botë mëkatare dhe armiqësore ndaj Perëndisë. Pse Perëndia duhet të bëhej pra si një nga ne? Pse një vepër aq e madhe? Pse një dashuri kaq e madhe? Pse një sakrificë kaq e madhe? Kundra, pse pra një gjë kaq e madhe për ata njerëz që kanë ngritur krye kundër Perëndisë, për ata njerëz që në fakt kanë shkelur ligjin e Perëndisë dhe janë armiqtë të tij betuar. Imagjinoni një mbret. Çfarë do të bënte mbreti i një vendi ndaj atij që ka ngritur krye kundër tij, që e urren mbretin, urren dhe ka vrarë subjektet e tij, ka shkelur çdo lloj ligji të tij, është një armik i betuar i mbretit, që është i vendosur të mos i bindet të ti në asë gjë dhe që ata kundështoj këtë mbret në çdo gjë. Pra imaginoni një mbret të tillë pra që dikush është ngritur kundër ti në këtë mënyrë. A do ta përfituroni mbretin që kur ta kap këtë tradhtar të ti, në vend që ta dënoj, në fakt, kur vjen momenti i dënimit të ti, a i në fakt jep birin e ti në vënd të ti, dënon birin e ti, dhe atë e falë dhe pranon si birin e ti. Pra mund të imaginoni këtë gjë? Pikërisht, një gjë të tillë ka bërë Perëndia për mëkatarët. Edhe është përmbledhur mjaft mirë nga një autor atë çfarë ka bërë Perëndia për ne. Dhe ai thotë kështu: biri i Perëndisë u bë njëri që njerëzit të bëhen bitë Perëndisë. Ose ne mund të shikojmë një pasazh nga fjala e Perëndisë, e kemi në ekran, që e përmbledh në fakt mjaft mirë se çfarë ka bërë Perëndia për ne. Dhe dëgjoni këtë fjalë të fjalës Perëndisë përmes apostullit të tij, shërbëtorit të tij, apostullit Paul. Shikoni çfarë thotë. Edhe kjo u drejtohet besimtarëve para se të ishin pra u drejtohet besimtarëve të flet për ta para se të bëheshin besimtar. Dhe çfarë ka bërë Perëndia për ta? Dhe shikoni çfarë thotë. Sepse thot edhe ne dikur ishim si
të pamnan, të pabindur, enda cak, robër të lakimive të ndryshme dhe të qefeve duke jetuar në liksi dhe në smirë, të urryer dhe duke urryer njëri tjetrin. Nuk e dija, angjason si bota që ne jetojmë? Pra kjo është gjendja e njeriut para se të njohë Jezu Krishtin si shpëtimtar dhe Zot. Pra le të lexojmë edhe një herë. Pali pra u kujton besimtarëve si ishin para se të shpëtoheshin. Sepse edhe ne dikur, thot, ishim të pamëm, të pabindur, e nda cak, robër të lakmive të ndryshme dhe të qefeve, duke jetuar në liksi dhe në smirë, të urryer, thot, pra duke të urryer tjerë dhe duke urryer, thot, njëri tjetërin. Për vini re, pra kjo ishte gjendja jonë. Për vini re, qëfar thot, fjallë e Perëndis, por, kur u shfaq mirësia e Perëndis, ndaj kujtë, ndaj këtyre njerëzve që përshkruan fillim vargu. U shfaq mirësia e Perëndisë shpëtimtarit tonë dhe dashuria e tij për njerëzit, pra për këta njerëz, ai na shpëtoi jo me anë të veprave të drejta që ne bëm, por sipas mëshirës së tij. Pra ai tregoi mëshirën mbi ne, na lau nga mëkati, na transformoi natyrën tonë, rilindjen tonë dhe ripërtërinjes së frymës së shenjtë, të cilën e derdhi me mbushulli pra mbi ne, pra pa kufi, me anë të Jezu Krishtit, shpëtimtarit tonë, që ne të shfaqësuar me anë të hirit të tij, pra Perëndia na ka shfaqësuar, na ka bërë neve të pafajshëm me Jezu Krishtin, të bëhemi thot trashëgimtar të jetës së përjetshme, sipas shpresës që kemi. Pra, ka tani thelbin e pasazhit. Pra, tregon se kush ishim ne, dhe çfarë Perëndia ka bërë për ne, çfarë ka bërë Perëndia në ne, dhe çfarë Perëndia na ka bërë neve. Na ka shfaqësuar ne nga të gjitha gjërat, na ka bërë neve të drejtë në Krishtin, na ka bërë trashëgimtar të jetës së përjetshme, si, dhe kjo është shpresa që ne kemi. Pra, shikoni, pra edhe njërë, mirësinë e madhe të Perëndisë që është mirësi mbi mirësi, pse? Edhe njërë, sepse në vend të dënimit që ne meritojmë drejtësisht sipas drejtësisë së tij, Perëndia nga dashuria e tij e madhe, çfarë bëri? Ai vendosi të dërgonte birin e tij në botë, i cili mori trajt njeriu, trajt shëmbëtori, u lind nga një virgjëresh, jetoi në botë për krijesat rebele të Perëndis që kanë shkelur autoritetin e dashurisë së tij, dha veten e tij nga dashuria për ta, vdiq në kryq, mbarti dënimin zemrimin e Perëndis për mëkatet e tyre, që për mëkatet që ato kanë kryer ndaj Perëndis dhe ndaj njëri tjetrit, dhe Biblia thot që ai u varros, u ringjall të tretën ditë dhe kthehet tek Ati dhe ai thot tani, edhe tani thot rron dhe ndërmjetëson për të gjithë ata që kanë besuar dhe do të besojnë tek ai. Ose të Romakëve 6:23, Biblia thot kështu, sepse paga mëkatit është vdekja, pra çfarë ne meritojmë është vdekja, ndarja e përjetshme nga Perëndia, por nga ana tjetër dhurata e Perëndisë, do të thotë, ndërkohë që ne flasim për krishtlindjen, krishtlindja është dhurata e Perëndisë për mëkatarët. Dhe dhurata e Perëndisë është jeta e përjetshme në Jezu Krishtin Zotin tonë. Dhurata e Perëndisë është vetë biri i Perëndisë, është vetë Perëndia që jep veten e tij për të shpëtuar pra mëkatarët. Ju jeni ulur këtu sot në base dhe po mendoni për gjërat që ju doni të arrini, për gjërat që ju doni të bëni, për gjërat që ju dëshironi që të keni, për në base ju po prisni për dikë, po prisni që dikush të vini jetën të uaj. Në base po mendoni për nevojat që ju keni, ose nuk e di, për diçka tjetër, dhe duket që asgjë nuk hynë në syrin të uaj, asgjë nuk jeni të gatshëm të dëgjoni përveç se këtyre gjërave që ju shqetësojnë juve. Ju mbase po mendoni se keni nevojë për para. Nuk më intereson fare, thoni, kjo puna e Perëndis. Nuk kam nevojë për para. Për më shumë para. Për një shtëpi më të bukur, apo një shtëpi të bukur. Për një makinë. Të banoj në një vend tjetër, jo në një vend si kjo Shqipëria. Për të udhëtoj, për më shumë për të ngrënë, për seks, për famë, për pushtet, për qefë, për zbavitje, që dikush, ose ju përkoni dikët që t'ju do juve shumë, apo ju jeni brejtur nga shqetsimet të ndryshme që ju shqetsojnë juve. Miq,
Megjithatë, edhe vlezë dhe motra, megjithatë, me lejoni të them që nevoja më e madhe që ju vërtet keni sot, do është të njihni Perëndin personalisht. Ju keni nevojë për Jezu Krishtin. Keni nevojë të njihni dashurinë e tij personalisht. Keni nevojë pra të vini në rregull me Perëndin sepse nuk jeni në rregull me Perëndin. Mbase ju po thoni tani, gjoj për Perëndin, gjoja e fundit që kam nevojë sot. Nuk besoj se do thuhet ndonjë gjë që më intereson. Nuk më hyn punë ose nuk kam ndonjë vlerë që fare do të dëgjoj sot. Nëse unë do të flisja sot për gjërat që ju shqetësojnë juve, për gjërat që ju mendoni se doni të arrini apo të keni, ju do të më dëgjoni më një herë me vëmendjen tuaj më të madhe. Oh, prit çfarë po thot për para. Oh, si të shkoj në Amerikë, si të shkoj në Europë. Si të, do të thënë më një herë veshët tuaj do të hapen dhe do të bëhen. Oh. Plasi. Le të dëgjojmë se çfarë do thuhet. Le ta dëgjojmë fjalën e Perëndis me këtë lloj vëmendje. Në fakt, mesazhi që Zoti ka sot përmes fjalës së Tij kërkon vëmendjen tonë më të madhe. Edhe më njoftoi ta dëgjoni mesazhin e Tij me vëmendjen më të madhe. Sepse është mesazhi i Perëndis për sot për juve. Edhe pikërisht sot nga fjala e Zotit, nga letra e Titit, që lexo pak që kemi edhe përpara. Kapitulli 2, mund ta hapni Biblën atje, vargjet 11 deri në 14 do të shikojmë një tavlë të shkurtër, si thosh një miniaturë të arsyes së ardhjes së Jezu Krishtit birit Perëndis në botë. Në fakt i keni në ekran ose unë gjithmonë preferoj që ju të keni një Biblën tuaj me vete dhe që mund të lexoni gjithmonë nga Bibla juaj. Një besimtar pa Bibël, përsi ushtar pa pushë, si më doni. Nuk shef as njëherë ushtar në luftë pa pushë. Do të ishte anomali. Edhe një krishter pa Bibël është anomali. Dhe unë njëftoj gjithmonë të stilin të janë e Perëndis me vete që të dëgjojmë të ta sojmë prej saj. Por letë të dëgjojmë vargje që janë në kranë. Në fakt, kjo që kemi në ekran ndryshon pak nga Bibla që keni ju përpara, është një përkthim që kam bërë fjalë për fjalë nga greqishtja, ose pak një përpjekur. Edhe shikojmë se çfarë thot për fjalën e Perëndis. Sepse u shfaq hiri shpëtues gjithë njerëzve që vazhdon të na mësoj që duke mohuar paperëndishmërinë dhe dëshirat e botës, të jetojmë me maturi dhe drejtësi dhe perëndishmëri në këtë kohë, pra në këtë botë, duke pritur shpresën e lavdishme dhe shfaqjen e lavdisë së të madhit Perëndit dhe Shpëtimtarit Jezu Krishtit, i cili e dha veten për ne, që na shpengon të çliron dhe nga çdo palishmëri pa ulsi, është në Biblën tonë, dhe të pastron dhe për vete, pra që të përgasim aty, një popull të veçantë, të zellshëm në vepra të mira. Në fakt, në qoftë se ne do t'i bënim një përmbledhje këtij mesazhi, pra kësaj miniature, kësaj tavlëje të shkurtër që ne do të përpiqemi të nxjerrim nga ky pasazh, mesazhi pak më shumë do të ishte ky. Çdo krishter i vërtet mund dhe duhet të jetojë një jetë të shenjtë të përkushtuar ndaj Zotit dhe ndaj të tjerëve, sepse është shfaqur hiri shpëtues i Perëndis në ardhjen e Jezu Krishtit, birit Perëndis, i cili na mëson si të jetojmë në botë, na përgatit të presim për ardhjen e dytë të lavdishme të Tij, dhe na mëson si të duam njëri tjetrin. Pra në thelb, mesazhi është ky që nëse jeni sot i krishterë, ju mund dhe duhet të jetoni një jetë që i pëlqen Perëndis. Është e mundur pra të jetoni një jetë, edhe nëse ju nuk jeni sot i krishterë. Mesazhi përsëri është i njëjtë. Perëndia në Krishtin mund t'ju jap hirin e Tij që ju mundsoj juve që mund të jetoni për të pëlqyer Perëndis dhe të kuptuar për lavdinë e Tij. Pra, është e mundur të jetojmë një jetë që pëlqen Perëndis, dhe kjo është e mundur përmes Jezu Krishtit, i cili ka ardhur në botë dhe ka siguruar hirin e Perëndis që na mundson të jetojmë ashtu siç do ai, siç e pëlqen Perëndis, dhe ashtu siç ai do që të jetojnë njerëzit e tij, krijesat e tij. Edhe pasazhi i zbërthyer në disa pika, pra do të shikojmë katër të vërteta kryesore ose katër pika kryesore, katër
Jezusi sill hirin shpëtues vendis të gjithë njerëzve, vargu 11, Jezusi na jep hirin që na mëson si të jetojmë në jetën e përditshme, Jezusi na jep hirin e shpresës dhe lavdisë së përditshme, Jezusi ka dhënë veten e tij për ne, që përmes hirit të tij të na bëjë njerëz të tij të veçantë, të zellshëm në veprat ose në vepra dashurie. Le të shikojmë në fakt, le të shikojmë vërtetën e parë, por nëse ju duken shumë vështirë për të mbajtur mend gjithë këto pika, përpiqeni të me pak fjalë. Përse erdhi Jezusi Krishti? Jezusi na erdhi të na shpëtojë neve nga dënimi për mëkatet tona që ne meritojmë drejtësisht, na shpëton neve nga fuqia e mëkatit, domethënë mëkati me influencën dhe ndikimin e tij ka pushtet mbi ne, por Jezusi është ai që na shpëton neve gjithashtu, na shpëton nga prania e mëkatit, pra do vi një ditë kur Jezusi do të kthehet për së dyti dhe do na shpëtojë plotësisht edhe nga prania e mëkatit, dhe në fund fare Jezusi Krishti na shpëton neve duke na ka bërë zemër zotërinë të tij, të përkasim atij dhe jo mëkatit. Vargu 14. Pra na shpëton nga çfarë? Jezusi Krishti, nga dënimi, nga fuqia, nga prania dhe nga zotërimi i mëkatit. Jezusi Krishti edhe njëherë ka ardhur në botë të shpëtojë njerëzit nga çfarë? Nga dënimi që meritojnë për mëkatet e tyre, nga fuqia e mëkatit që sundon mbi ta, nga prania e mëkatit që ai do të shtiroj gjithë botën nga domethënë nga mëkati, kur ai kthehet së dyti, dhe ai na shtiron nga zotërimi që ka mëkati mbi ne, duke na bërë neve populli i tij. Le të shikojmë pra pikën e parë. Jezusi sjell hirin shpëtues të Perëndis për të gjithë njerëzit, sepse u shfaq sot hiri shpëtues i Perëndis gjithë njerëzve. Tani, nëse ju keni Biblën tuaj përpara, thjesht bëjmë një kthim mbrapsht, përse që keni hapur tash me fjalën e Perëndis tek letra e Titit, kapitulli 2. Dhe çfarë ne shikojmë që vargjet 11 dhe 14 janë të lidhura në fakt me fjalën sepse me vargjet që vinë më përpara, me vargjet 1 dhe 10. Pra, ideja është kjo, në vargjet 1 dhe 10, apostulli Paul u flet besimtarëve të ndryshëm se si të jetojnë jetën e perëndishme, jetën e re që ato kanë marrë nga Perëndia. Pra ideja është kjo themelore. Çdo njeri që thotë që është i krishterë ka marrë një jetë tjetër. Ka marrë një jetë tjetër nga Perëndia për të jetuar ndryshe nga çfarë kanë jetuar më përpara dhe ndryshe nga njerëzit e tjerë. Dhe në këtë grup që ai flet në vargjet 1 deri në 10 flet për pleq, për plakat. Shikoni, Bibla flet edhe për pleq, edhe për plakat, për të rinj dhe të rejat, flet për të gjithë llojet e njerëzve. Se si duhet të jetojnë të gjithë njerëzit që kanë marrë jetën e Perëndis në ta. Tani që janë më vogël, disa moshuar thonë, oh, shiko se më ka kaluar koha, mo nuk, ky mesazh është për të rinj. Në fakt, fjala e Perëndis do të që jeta e Perëndis mund të vi të kështë të njëri, të pleqt, plakat, të rinj, të reja, apo që zëvojë moshe. Apo edhe fëmijët këtu në pasazh nuk flet, por janë pasazhe të tjera që flet për këtë. Por shikoni vargun 9 dhe 10, dhe vargu 9 dhe 10 flet për shërbëtorët dhe flet se si duhet punojnë ata, ose më saktë në kontekstin ton të kohës ton, flet se si punëtorët duhet punojnë të vendi i tyre i punës. Pra shikoni vargjet 9 deri në 10. Dhe me qëra fjala, Bibla është shumë praktike, Bibla flet që na jep neve një jetë të re dhe si ne duhet jetojmë konkretisht dhe praktikisht në çdo fushë të jetës tonë, në familje, në punë, në rrugë dhe kudo. Pra jeta e re në Krishtin që ne kemi marrë është një jetë ndryshe. Shikoni tash vargu 9 dhe 10. Pra Titi kapitulli 2, vargjet 9 deri 10. Shërbëtorët u nështrohen zotërinjve të tyre, ose punëtorët u nështrohen punëdhënësve të tyre, të pëlqejnë atyre në çdo gjë pa u folur kundër, pa ngritur kurrë. Të mos përvetësojnë gjën e huaj, por të tregojnë çdo besnikëri të mirë, në çdo gjë të stolisin doktrinën e Perëndisë shpëtimtarit tonë. Pra mirë, vargjet 9 deri 10 flet u drejtohet krishterëve, të gjithë krishterëve,
si duhet punojnë. Pra si duhet jenë ata të vendi punës. Dhe në fund vargu 10 flet se si qëllimi kryesor është të përlevdohet Perëndia në jetën e tyre dhe në punën e tyre që thotë që të nderohet dhe të lavdërohet mësimi i Perëndisë se shpëtimtarit tonë, të lavdërohet ungjilli. Pra vëllezër e motra, ku ne nuk punojmë si duhet, ku shahet? Ju drejtohem ju që jeni krishterë. Shahet ungjilli, shahet mësimi i Perëndisë. Pra ungjilli themi që nuk shpëton, nuk ndryshon. Por vargjet 1-10 ai u flet të gjithë grup moshave, por në fund vargjet 9-10 u drejtohet punëtorëve në marrëdhënie me punëdhënësit, pra si duhet të punojnë me qëllim thotë që të lavdërohet Perëndia me jetën e tyre. Tani, vim në vargun 11 dhe vargjet 11 dhe 14 janë arsyet pse të krishterët mund dhe duhet të jetojnë në këtë mënyrë. Pra vargjet 11 dhe 14 na japin edhe arsyen pse ne duhet të jetojmë dhe mund të jetojmë në këtë mënyrë. Dhe vim te vargu 11 edhe thotë sepse u shfaq, pse pra ne mund të jetojmë në këtë mënyrë, sepse u shfaq hiri hiri shpëtues i Perëndis gjithë njerëzve. Pra hiri i Perëndis ka ardhur në jetën tona, e ka ndryshuar jetën tonë në mënyrë që ne të jetojmë ashtu siç do Perëndia në çdo fushë të jetës tonë. Dhe çfarë do thotë që u shfaq hiri shpëtues i Perëndis? Hiri i Perëndis është shfaqja e dashurisë pa merituar të Perëndis ndaj njerëzve që nuk meritojnë asgjë tjetër përveç se dënimin e tij të përjetshëm. Hiri i Perëndis është favori që u bën Perëndia njerëzve që nuk u jep atë çfarë ata meritojnë, por në fakt u jep krejtësisht të kundërtën e asaj çfarë ata meritojnë. U jep një dhuratë. Pra, sepse edhe një herë, Romakëve 6:23 çfarë na thotë? Pa ajo çfarë ne meritojmë është vdekja, është ndarja e përjetshme nga Perëndia. Por dhurata e Perëndisë ose hiri i Perëndisë, favori i Perëndisë ndaj njerëzve, cili është? Është jetë. Pra në vend të vdekjes, ndarjes nga na jep jetë të përjetshme, bashkim me Perëndinë dhe kthim tek Perëndia. Bashkësim me Perëndinë. Pra, hiri i Perëndisë është favori i tij i vazhdueshëm, duke na dhënë edhe dhuratën më të madhe ndaj atyre që meritojnë dënimin më të madh. Edhe një herë, le ta përpijim ta kuptojmë çfarë është hiri i Perëndisë. Hiri i Perëndisë është dhurata më e madhe e Perëndisë për ata që meritojnë dënimin më të madh të tij. Ky është hiri i Perëndisë. Por si erdhi ky hir i Perëndis? Hiri i Perëndis, dashuria e tij u shfaq njerëzve që meritojnë dënimin më të madh kur? Në ardhjen e birit të Perëndis në botë. Pra, Jezusi e bëri të mundur që Perëndia na trajtojë neve jo me zemrim, jo me dënim, por me hir, me favor. Ardhja e Jezu Krishtit në botë është pikërisht mishërimi i dashurisë Perëndis në tokë. Hiri shpëtues i Perëndis kur u qfaq? U qfaq kur lindi Jezusi në botë, kur a i foli fjallet e jetës, kur shëroj të smurët, kur bastroj lebrozët, kur nëzorit dëmonet, kur njallit e vdekurit, kur vuajti për mëkatet e njerëzve në kryq, kur dha jetën e ti për njerëzit e ti, pra që do të pëndohen nga mëkatet e vendosën besimit e ka i dhe në njalljen e ti, në ditën e tretë. Pra, hiri Perëndis, si është i mundur që Perëndia të na trajtojë me hir? Pra si mund të trajtojë me hir Perëndia ata që meritojnë dënimin më të madh? Pra si mund të jetë i favorshëm Perëndia ndaj tyre? Kjo është e mundur dhe u bë e mundur vetëm përmes Jezu Krishtit. Pra edhe një, le të përpiqemi ta fusim në mendjet tona. Mendjet tona janë shumë të vogla. Që do, në fakt, nuk janë vogla, po mendjet tona janë diku tjetër. Por ideja këtu është që mëkati ynë është aq i madh. Mëkati ynë është aq i rënd. Mëkati ynë është aq i keq në Perëndis. Mëkati ynë është kaq i pafundëm sa duhet të vinte vetë Perëndia të bëhej njëri, të shkonte në kryq dhe ai të shlynte në kryq mëkatet tona. Pra nuk kishte asgjë dhe askush që mund të shlynte mëkatin tonë.
Pra kur erdi Jezusi në botë, u shfaq hiri Perëndis mbi të gjithë njerëzit që ishin në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Jezu Krishti është dielli i drejtësisë së Perëndis që u shfaq njerëzit sepse ai solli dashurinë dhe të vërtetën e Perëndis njerëzve. Në fakt te Gjoni kapitulli 1, vargu 14 që ne parëm para dy javësh, mbani mend çfarë thuhet, ai fjala dhe fjala kush është Jezu Krishti, thotë u bë mish dhe ne thot, dishepujt e ti, apostolit, ne soditëm thot lavdin e ti si lavdin e të vetëmit lindurit të Perëndis, si pra si lavdin e kujt, e të birit të vetëm të dashur të Perëndis, që thot që është si, plot hir dhe të vërtet. Pra hir i Perëndis dhe vërteta e Perëndis erdhën tek njerëzit kur Perëndia u bë mish në Jezu Krishtin. A i ma të thot me vargje 16 dhe 17, ligji thot, erdi thot nga Mojsiu, por hiri Perëndis, pra favori Perëndis, tëra i mëshirë dhe hiri Perëndis, derdhën me njërzimin, është e mundur vetëm për mes Jezu Krishtit, që erdi në botë, të jeton të jetën dhe të paguan të dënimin për mëkatet tona në kryq. Kështu që, kini parasysh këtë gjë, ashtu si bota do të ishte një vend i ftohtë dhe i errët, pa jetë, pa diellin, përpiqeni të imagjinoni jetën në botë pa diell. I gjithë keni ftohtë sot, apo jo? Nuk e di pse keni ftohtë. Dielli duket shumë larg, apo jo? Por më le të bëj një gjë tjetër. Pse njerëzit janë kaq të padashur me njëri tjetrin? Pse janë kaq të ftohtë me njëri tjetrin? Pse janë kaq urrës me njëri tjetrin? Si mendon? Ashtu si kjo botë do të ishte e errët, e ftohtë, pa jetë, pa diell, ashtu dhe njerëzit pa Jezu Krishtin janë një botë e errët, ligësie, mëkati, ftohtësie, ndaj Perëndis dhe ndaj njëri tjetrit. Pra pa Krishtin, një njëri është si që është bota pa diell. Vetëm Jezu Krishti sjell ngrohtësinë, dashurinë e Perëndis që ngroh zemrat tona, dhe kur fillojmë ngrohemi ne, fillojmë pak të ngrohim edhe të tjerët me dashurinë tonë. Që ai sjell tek ne dhe ne bëhemi transmetues të dashurisë, ngrohtësisë së tij. Pra pa Jezu Krishtin bota do të derdhi në ligësinë e mëkatit të saj. Kështu që kur thuhet që hiri i shpëtuesi Perëndis u çfaq do thot shndritin e botë drita e shenjtë e Krishtit dhe largoi errësirën në mëkatin. Pra Jezu Krishti, dielli i drejtësisë së Perëndis, lindi për të sjellë shpëtimin njerëzimit. Hiri Perëndis është shfaqja në botë e Jezu Krishtit për të sjellë shpëtimin njerëzimit. Pra hiri Perëndis, pra dashuria e Perëndis e pamërituar u çfaq njerëzve në gjendjen e tyre më të mirë, në ligësinë e tyre më të madhe, pikërisht, sepse pa Krishtin, ne jemi nër mallkimin e Perëndis, pa Krishtin jemi në zemërimin e Perëndis, dhe Perëndia derdhi mirësinë e tij më të madhe, bekimin e tij më të madh, me qëllim që me shpirtin ton, dhe me trupin ton, me tërë jetën ton, ti përkasim Perëndis. Pra shfaqja hirë që këtu e të Perëndis njërzve, është që Perëndia dërgoj birin e ti në botë që të shpëton të njerëzit nga dënimi që ata meritojnë për mëkatet e tyre, që meritojnë darjen e përjetshme nga Perëndia, Romakëve 6:23, paga e mëkatet është vdekja, por dhurata e Perëndis është jetë e përjetshme në Jezu Krishtin, Zotin tonë. Pra Perëndia deshi aq botën, sa dha birin e ti, që birin jeton të atë jetë që Perëndia pret nga nesh, që e dha që të vuan të në kryq dënimin për mëkatet tona. Perëndia trajtoi birin sikur ai të ishte mëkatari, sikur ai të kishte kryer mëkatet ndaj Perëndis, sikur ai të ishte shkelsi i ligjit Perëndis. Si ai trajtoi birin sikur ne ishim në kryq. Dhe dëgjoni pak mendje, ai trajtoi birin si mëkatar, si kriminal, për mëkatin të dënoi ata mes dy kriminalëve, në mënyrë që ne të nga trajton të si shtrajton birin e ti. Pra imaginoni shkëmbimin që ka bërë Perëndia.
Jezusi u bë zënësues ynë. Ne kemi ndryuar rolet. Jezusi na shpëtoi neve nga dënimi për mëkatet tona. Lindja e Jezusit në botë është pikërisht pra shfaqja e hirit shpëtues të Perëndis njerëzve. Edhe siç thash edhe më pak më herët, si e thuhet sot, biri i Perëndis u bë njëri që njerëzit të bëhen bijë të Perëndis. Tani shpreha të gjithë njerëzve nuk po referohet në mënyrë të domosdoshme të gjithë njerëzve, por e ka fjalën të gjithë llojet e njerëzve. Pra hiri i Perëndis është i mundur për të rinjt, për të reja, për të rritur dhe të moshuar për të gjithë. Dhe të gjithë kanë nevojë për hirin e Perëndis. Hiri shpëtues i Perëndis mund t'i arrijë të gjithë njerëzit. Pavarësisht se çfarë moshe kanë. Hiri i Perëndis është i mjaftueshëm dhe i fuqishëm për të shpëtuar çdo. Dhe hiri shpëtues i Perëndis na është shfaqur për të na shpëtuar neve nga dënimi për mëkatet tona dhe për të na çliruar edhe një herë nga zemërimi i drejtë që ne meritojmë. Për të na pajtuar në Perëndin, për të na sjellë në bashkësi me Perëndin. Tani, nëse është shfaqur hiri i Perëndis në jetën tuaj, falenderojeni Perëndin. Nëse Krishti ka lindur në zemrën tuaj, falenderojeni Perëndin për hirin e tij të madh shpëtues. Hiri i Perëndis është duke operuar, duke vepruar, ju jeni çfarë ju jeni dhe ju bëni çfarë ju bëni për shkak të hirit të Perëndis që operon dhe që ka sjell Perëndia me anë të ardhjes së birit në botë dhe me anë të ardhjes së birit të Perëndis në jetën tuaj. Por, nëse ju jeni sot këtu, dhe hiri shpëtues i Perëndis nuk ju ka arritur akoma juve, jeni në kohën e dur. Nëse nuk e keni përjetuar shpëtimin e Perëndis, me anë të Jezu Krishtit, ju do të kuptoni që pavarësisht se ju çfarë besoni për veten tuaj, ju jeni një mëkatar, që keni rebeluar ndaj Perëndis, jeni në zemërimin e drejtë të Perëndis, jeni në mallkimin e mëkatit, dhe unë ju ftoj sot të ndaloni së besuari të vetja juaj, të ndaloni së besuar të drejtësia juaj që ju jeni një njëri mirë që meritoni mirë nga Perëndia, ta kjo ne nuk meritojmë asgjë nga Perëndia përveç dënimit të ti, por, dashuria e Perëndis është aq e madhe, se me gjithë se ne meritojmë dënimin e ti më të madh, ai në Jezu Krishtin ofron shpëtim, ofron faljen e gjithë mëkateve, ofron të ndryshoj jetën tuaj tërësisht dhe plotësisht, të faljen e gjithë mëkatet, të bëj juve një njëri të drejtë, të transformoj natyrën tuaj, natyrë mëkatare dhe një natyrë të shenjtë, dhe që ju të filloni të jetoni për Perëndin dhe për latinë e ti. Pra ka shpresën. Shpresa ka lindur me ardhjën e Krishtit në botë. Pra ka shikoni, diçfarë mësoj fet në përgjithësi, jo përgjithësi, por të gjitha llojet e fet. Duhet të jesh njëri i mirë dhe të bësh mirë që të shpëtohesh. Well, mos jam njëri i mirë. Çfarë bëj? Fet nuk ofron shpresë. Feja, në fakt, është opium për popullin. Feja nuk ka shpresë. Feja thot përpiqu ti jesh njëri i mirë dhe për ato që janë të mëkatar, për ato që janë njerëz të këqij s'ka shpresë. Unë gjilli Perëndis ka shpresë. Qose ju jeni sot mëkatar, hir Perëndis ofron faljen e gjithë mëkateve tuaja në Krishtin Jezus. Ndërkohë që ju pendoni dhe besoni tek ai dhe jo te vetja juaj dhe ai do t'ju ndryshojë natyrën tuaj, do t'ju jap hir juve të jeni njëri i mirë. Të jetoni si njëri i mirë, dhe të bëni mirë të gjithë njerëzve madje se çdo ta shikojmë tash Zotit në vargun që vjen më poshtë. Por ju ftoj të pajtoni me Perëndin, ta pranoni që ju nuk mund të shpëtoni veten tuaj, ju nuk mund të besoni në vetja juaj, por vetëm të pranoni çfarë Perëndia ka bërë për ju në kryq, për mëkatarët, me anë të mirit të tij, pra ju ftoj të pendoni nga mëkati, nga vetdrejtësia juaj, që ju jeni një njeri i mirë, dhe të besoni tek vepra e Perëndis në kryq. Në anë të birit të ti, të pranoj Krishtin si Zotin të shpëtimtarin tuaj. Pra hiri i Perëndis ka ardhur, është i vlefshëm, mos e refuzoni hiri i Perëndis, sepse në qëse refuzoni shpëtimin e Perëndis, nuk ka shpëtim për juve. Jeni në ndënimin dhe zëmrimin e ti të përjetëshëm. Pra Jezusi jo vetëm që na ka dhënë edhe hirin për të na shpëtuar nga dënimi për mëkatet tona, por Jezusi na
jetë në edhe hirin, ka lindu për në dhënë edhe hirin, që në mëson si djetojmë në jetën e përdiqme. Le të kalojmë tek, argudum lijet. Edhe, do të përpinjëm e të hecim më shpejt, se të doja të fokusohet më shumë të kjo pika e parë, thot që hiri i Perëndis, hiri i shpëtuës, si vazhdon sot në mësoj, që duke e mohuar pa perëndishmërinë dhe dëshirën e botës, jetojmë me maturitë dhe drejtësi dhe perëndishmërinë në këtë kohë, në këtë botë. Pra nëse Perëndia na ka shpëtuar ne, nëse na ka dhënë edhe një jetë të re, një jetë jetën e tij që banon brenda nesh, si duhet të jetojmë? Si na mëson në fakt hiri i Perëndis? Edhe fjala këtu na mëson të thotë, na udhëzon si një fëmijë, disiplinon, hiri i shpëtuar si Perëndis, ka ardhur në Jezu Krishtin dhe na mëson si të jetojmë jetën e përditshme. Në jetën e përditshme në çdo vend, në shtëpi, në shkollë, në punë, në rrugë dhe kudo. Hiri i tij është i mjaftueshëm për ne që jetojmë si bijtë e Perëndis në botë, kudo, në çdo fushë. Na mëson si një mësuesi mentor, si një pedagog i mentor pra hiri i Perëndis. Në Krishtin pra ka hiri të mjaftueshëm për të jetuar një jetë të shenjtë. Ashtu si një mësues i mirë i mëson fëmijët hap pas hapi, edhe hiri i Perëndis na ndryshon edhe na mëson edhe hap pas hapi si të mohojmë pa vendishmërinë dhe dëshirat e botës dhe të jetojmë me maturim, me drejtësi dhe me përkushtim ndaj Perëndis. Pra, si na mëson hiri i Perëndis, si na mëson Perëndia përmes hirit të tij, pra këtij hiri, pra në themel edhe njëherë të mbretërisë së Jezu Krishtit është dashuria. Është hiri i tij, që vjen dhe transmetohet tek ne përmes ti, çdo ditë. E hiri na mëson përmes mësimit, përmes disiplinës, përmes këshillimit të fjalës së Perëndis, ngushëllimit që na jep fjala e Perëndis, inkurajimit që na jep fjala e Perëndis, drejtimit, bindjes, vlerësimit dhe frenimit tonë nga mëkati. Tani, apostulli Paul shpjegon pra si na mëson edhe hiri i Perëndis nga ana negative dhe nga ana pozitive. Shikoni nga ana negative, çfarë hiri i shpëtuar i Perëndis në Krishtin na mëson të refuzojmë ose të mohojmë thotë çdo lloj paperëndishmërie dhe dëshirat e botës. Në fakt, nëse doni të mësoni më shumë çfarë është paperëndishmëria, ju ftoj në fakt të shikoni vetë Romakëve kapitulli 1, vargu 18 dhe 32, dhe atë kemi një përshkrim se çfarë është paperëndishmëria. Do thotë jetosh në botë sikur nuk ekziston Perëndia. Megjithëse beson që ekziston Perëndia. Shumë njerëz besojnë që ekziston Perëndia, por jetojnë në botë sikur nuk ka Perëndi. Pra nuk sjell asnjë lloj ndryshimi besimin për ta, nëse ka Perëndi apo s'ka. Ai nuk është askush për ta. Romakëve 1:18 mund të shikoni përdoret që njerëzit janë nën zemërimin e Perëndis për shkak të paperëndishmërisë dhe padrejtësisë së njerëzve, të gjithë njerëzve. Paperëndishmëria çfarë është? Edhe një herë, që njerëzit jetojnë në botë sikur nuk ka Perëndi. E njohin që ka Perëndi, por e njohin të vërtetën e Perëndis, por jetojnë duke mbytur gojën kësaj të vërtetë që ka një Perëndi dhe ne jemi krijuar për të dhe për lartinë e tij. Pra, megjithëse thot Bibla thot, megjithëse njerëzit e dinë që ka një Perëndi, nuk e falenderojnë dhe nuk e adhurojnë Perëndin. Çdo gjë vjen nga mirësia e tij, vjen nga kujdesi i tij. Ato marrin, lezë mora. Njerëz, miq të dashur, ne marrim frym prej mirësisë ti, ne marrim frym prej mëshirës ti, marrim frym prej dashëmirësisë, prej fuqisë ti. Kur është hera e fundit që ju keni falendëruar Zotin, që ju mbajti gjallje, që ju dha frymje? Zemra juaj rres sot prej fuqisë së ti. Sikur ai të tërheq fort fuqinë e ti që mban çdo gjë, zemra juaj në sekondët pushonte. Fuqia ti e mban zemrën tuaj të punoj. Asë kur se kupton se punon zemra. Asë tonë një pompë, po pompë qaj banë vizje, qaj banë në vizje. Në thelbin e dhe, papër në dëshmëria, qëfar është? Njëriju në vënd të kryusit, adhuron kryesën. Biblia thotë që lakmia është i dhujtar ri. Më gjinoni sa i dhujtar që ne, si njërës, jemi. Lakmitar. Pra ideja që duam Zotin dhe duam njëri tjetrin me interes. Ne duam diçka tjetër apo diçka tjetër më shumë se sa Perëndin. Dhe kur ne nuk duam Perëndin,
Pra kur duam diçka tjetër më shumë se sa perëndia, çfarë ndodh në raport me njerëzit? Të gjithë njerëzit ankohen që ka padrejtësi në botë, apo jo? Të gjithë njerëzit thonë sa keq që është në botë. Sa si ka mundësi që ndodhin të gjithë këto gjëra? Por askush nuk pyet se çfarë adhurojnë njerëzit. Që njerëzit e refuzojnë perëndin, refuzojnë ta njohin atë, të binden atij. Dhe kur ne adhurojmë diçka tjetër në vend të perëndis, ne shtypim njëri tjetrin dhe shfrytëzojmë njëri tjetrin në mënyrë të padrejtë, siç thotë fjala e perëndis. Por vine re, kur një person shpëtohet, kur shpallin tiri shpëtuhet si perëndis, thot, në mëson neve, e mëson më katarin, ta hedh poshtë, thot, pa perëndishmërinë dhe dëshirat e botës, dhe gjithë ideja këtu për mos u zgjatur shumë, ideja është që hiri perëndis në mëson neve nga ana negative që të mohojnë pa perëndishmërinë, edhe si pas fjales perëndis, pa perëndishmëria pra është që ne nuk jetojmë për t'i pëlqyer perëndis, por duke mohuar pavendëshmërinë do thotë që ne hedhim poshtë çdo lloj gjëje që nuk i pëlqen Perëndis. Pra hiri Perëndis na mëson edhe që çdo gjë që ta bëjmë që t'i pëlqejë Perëndis, sipas vullnetit e tij, sipas fjalës së tij. Dhe dëshirat e botës apo dëshirat mëkatare janë dëshira e varfërisë mbas seksit, mbas fijes, mbas gjëra materiale, dhënia mbas vetes, mbas qefeve, mbas rritjeve, mbas kotësive, mbas dëshirës për të dukur apo për të dominuar mbi të tjerët. Shkurtimisht pra, dëshirat e papërmbajtura i dhënjes mbas kënaqësive, mbas pushtetit, mbas zotërimeve, të kesh sa më shumë, dhënia mbas gjërave të kësaj bote, dhe më të sigur nuk ekziston asnjë gjë tjetër përveç kësaj bote. Hiri i Perëndis na mëson të hedhim poshtë të gjitha këto gjëra dhe nga ana pozitive na mëson edhe se si jetojmë një jetë këtë jetë të re që ne kemi marrë nga Jezu Krishti, një jetë të re të ndryshuar prej tij që ka ndryshuar marrëdhënia në raport me veten tonë, me të tjerët dhe me Perëndin, me Perëndin. Në raport me veten ne jetojmë, thot apostulli Paul, me maturi, që thot që ne gjitha dëshirat dhe gjithçka në jetën tonë i kontrollojmë dhe i mposhtim në mënyrë që të jetojmë në një mënyrë që i pëlqen Perëndis. Dhe për të shërbyer Perëndis, për të shërbyer të tjerëve, jo dëshirave tona, jo qëllimeve tona. Dhe pastaj në raport me të tjerët, ne jetojmë me drejtësi, që thotë me ndershmëri, me integritet në marrëdhënie me të tjerët, do të thonë gjithmonë kemi parasysh të bëjmë të mirë dhe të jetojmë në drejtësi me të tjerët. Pastaj me Perëndin, ne jetojmë me përkushtim ndaj tij. Dhe më thënë që të përpiqemi të bëjmë gjithçka në përputhje me fjallën ti si pas vullnetit e ti, që të thotë që ne përpiqemi në gjithçka të nderojmë Perëndin, që të respektojmë atë, që Perëndia është objekti i ynit vetëm i adhurimit në jetën tonë. Pyetja që shtrohet për ne është si po jetojmë ne. Apo na mëson edhe hiri Perëndis që të jetojmë duke mohuar pavendishmërinë, dëshirat e botës, dhe duke jetuar në veten, me maturi, me të tjerët, me drejtësi, dhe me Perëndin në përkushtim të nderim dhe lartësimin e emrit të tij. Qose ju nuk po jetoni sot, hiri i tij është në dispozicionin tim. Ka hirin e Jezu Krishtin, ai mund të ndryshoj juve, mund të shpëtoj juve, dhe t'i jap hir që do t'ju mësoj juve ta mohoni papërndëshmërinë dhe dëshirat e botës, dhe t'i jetoni me veten, me maturi, me drejtësi dhe me përkushtim. Pra ka hir sot, dashuria e Perëndis mund të derdhet në zemrat tuaja, me anë Jezu Krishtit, nëse ju shkoni tek ai me vendim dhe me hir, ai do t'ju jap hir, sepse Perëndia është dashuri dhe qëllimi i tij është që të na bekojë me shpëtimin e tij, dhe ka shpëtimin si i tij me atë hirin është i mundshëm sot. Dhe së treti, vjen Jezusi na jep hirin e shpresës dhe lavdisë së përjetshme. Vini re. Hiri Perëndis që na ka shpëtuar nga dënimi, hiri i Perëndis që na mëson edhe si të jetojmë jetën e përditshme në çdo fushë të jetës sonë, është i njëjti hir që na mëson edhe të presim shpresën e lavdishme dhe të shfaqjes së lavdisë së të madhi Perëndi dhe Shpëtimtari Jezu Krishti. Jezu Krishti është i madhi Perëndi dhe Shpëtimtari që ka ardhur në botë të shpëtojë mëkatarët dhe të japë atyre një shpresë të lavdishme. Dhe kur ai të kthehet për së dyti, të gjitha ata që kanë besuar në Jezu Krishtin do të transformohen në, do të shpëtohen plotësisht në mëkatin, do të transformohen në trupa të ringjallur të lavdishëm dhe do të mbretërojnë me Jezu Krishtin në përjetësi. Kjo është shpresa e lavdishme dhe e lavdisë së madhit Perëndin që do të marrin të gjithë ata që pendohen dhe besojnë te Jezu Krishti. A do të humbisni ju të
të lavdi, a doni të jetoni për këtë botë për lavdi që mund ta keni sot? Lavdi që ju mund t'jeni më i madhi kësaj bote. Por e dini çfarë? Kur të kthehet Jezu Krishti. Në ardhjën e tij të parë, ai erdhi si shërbëtor, erdhi i përulur, erdhi duke sakrifikuar veten e tij, dha veten e tij për të shpëtuar mëkatarët, por e dini çfarë? Së dyti, ai thotë, pra ai thotë, do të kthehet si perëndia i plot fuqishëm dhe i lavdishëm, edhe shpëtimtar i madh që do të gjykoj të gjithë ata që nuk janë penduar dhe kanë besuar, dhe ata që kanë penduar dhe besuar të aji, do t'i transformoj ata plotësisht në bitë e perëndisë, në trupat të ringjallur, duke mbretëruar bashkë me të përjetësisht dhe në mënyrë të lavdishme, duke ndryshuar për Jezu Krishtin përjetësisht dhe në përjetësi si bitë e perëndisë. Që botë ka kënaqësi dhe saj, ka dëshirë dhe saj, por nuk mund të krahasohet asgjë me lavdin dhe me shpresën e lavdishme që mund të ketë dikush që pranon Krishtin dhe jeton për Krishtin dhe për lavdin e tij. Mos e refuzoni hirën e tij. Pranojeni sot atë. Jetoni për atë. Sepse jeni krijuar dhe ofron shpëtim për të jetuar për atë për lavdin e tij. Në fund fare, e katërta, përsëri vargu na kthehet dhe na tregon neve për sakrificën e madhe të Perëndisë. Na tregon neve për dashurinë e madhe të Perëndisë. Jezusi thotë ka dhënë veten e tij për ne, që përmes hirit të tij shpëtues, të na bëjë njerëz të tij të veçantë, të zellshëm në veprat dashurie. Dhe në këto vargje na tregohet përsëri se Jezu Krishti me hirin e tij shpëtues, çfarë bën? Ai thotë, do të marrim shkurtimisht, Jezu Krishti thotë, i cili e dha veten e tij, pra vëllezër motra, shikon edhe një herë. Ky Perëndi i madh, i përjetshëm dhe i lavdishëm Perëndi, shpëtimtari ynë është ai që ka dhënë veten e tij për ne. Dhe ai erdhi në botë që jo që të shërbenin atij, por ai erdhi në botë që të shërbente të tjerëve, erdhi në botë që të na shërbente neve duke ofruar tërë jetën e tij. Kur dha veten e tij, do thotë që dha komplet jetën e tij për të na shërbyer neve, që ai jetoi për ne, ai shkoi në kryq për të shlyer mëkatin ton. Kjo ishte në shërbimin ton, nga dashuria e tij për ne. Dhe ai vdiq, pagoi gjithë dënimin për mëkatin ton, u varros në ungjall të ditën e tretë, është në krah të Perëndisë si shpëtimtar dhe Zot. Dhe vini re pra atë çfarë Perëndia ka bërë për ne. Jezusi ka dhënë jetën e tij, ka dhënë frymën e tij të shenjtë që të banojmë në ne për të jetuar si njerëz të Perëndisë. Pra vini re, e dha veten e tij për çfarë? Që të na shpengonte, të na çlironte nga çdo lloj palishmërie. Pra, është durata e Perëndisë për të shpëtuar mëkatarët. Por me lejon të interesohem në një moment juve këtu. Ju mbas e thoni që çfarë është palishmëria? Palishmëria do thotë që ne nuk jetojmë sipas ligjit të Perëndisë, sipas ligjit të dashurisë së tij, që të duam Perëndin me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin, me gjithë forcën, me gjithë jetën tonë, dhe të duam të tjerët por si vetveten. Dhe ju mund të jeni sot dhe mund të thoni që unë jam një njerëz i mirë. Edhe unë pyetja që unë kam për ju, a jeni ju një njerëz i mirë? Një njerëz i mirë sipas Biblës se di kush do të ishte? Një njerëz që çdo mendim, çdo dëshirë, çdo motivim, çdo qëndrim, çdo sjellje, çdo gjë që bën, e bën nga dashuria për Zotin dhe nga dashuria për tjerët. Pra, gjithçka është kontrolluar nga dashuria. Prandaj, Jezu Krishti erdhi që na çlironte neve nga palishmëria, pra nga natyra jonë mëkatare, për na dhënë një natyrë të re, dhe Jezu Krishti erdhi gjithashtu për na ose dha veten e tij për pastruar për vetë të tij një popull të veçantë. Pra, na ka pastruar neve nga mëkati në mënyrë që ne të jemi një popull i veçantë. Dhe vini re thot, një popull i veçantë që i përket atij dhe të jetojnë për të si popull i tij veçantë. Për çfarë? Thot që janë të karakterizuar, janë të zellshëm thot në vepra të mira.
Dhe se mokaj, ju dritohen personalisht se cili prenesh. A është jeta jon e karakterizuar nga mirësia ndaj të tjerve. A është jeta jon e karakterizuar në shërbim të tjerve. Kjo është arsye pse Jezusi e dha veten e ti, edhe arsye pse Jezu Krishti banon brenda nesh, në mënyrë që na bëjnë edhe një popull të veçantë, të zellshëm thotë në vepra të mira, që ne shërbejmë të tjerve, i duam të tjerët në emër të Jezu Krishtit dhe për lavdinë e tij. Pra ai ka ardhur pikërisht në botë për të ndryshuar, transformuar jetën tonë në njerëz që duan Perëndinë dhe të duan të tjerët por si vetveten. Pra çfarë kemi parë sot? Çdo i krishterë vërtet mund dhe duhet të jetojë një jetë të shenjtë, të përkushtuar ndaj Zotit dhe ndaj të tjerëve. Është e mundur. Edhe nëse ju nuk jeni sot i krishterë, është e mundur hiri Perëndisë t'ju vini jetën tuaj të shpëtojë juve nga zemërimi i Perëndisë në cilin ndodhet dhe t'ju shpëtoj nga natyra juaj mëkatare, t'ju jap një natyrë të re, t'ju jetoni për Perëndinë dhe shërbim të Perëndisë dhe për natyrën e tij. Pra hiri i Perëndisë, shpëtimi i Perëndisë ka ardhur në botë dhe ky është Jezu Krishti dhe vetëm në Jezu Krishtin ka shpëtim. Qoftë për të shpëtuar që momentin e parë dhe në vazhdim, ne vazhdojmë të shpëtohemi, vazhdojmë të shëndërohemi me anë hirit të Perëndisë që ka ardhur në botë në Jezu Krishtin. Dhe që a e njep tani me anë ti, me anë frumës të ti të shenjë, duke ndryshuar dhe transformuar jetën tona për lavdinë e ti. Pra edhe njerë, Perëndia ka ardhur në botë, si njëri, në Jezu Krishtin, për të sjell shpëtim njerëzve mëkatarë, nga dënimi i drejtë që ata meritojnë, për të shpëtuar ata nga fuqia e mëkatit, për të shpëtuar ata nga prania e mëkatit, për të transformuar ata nga bita e mëkatit në bitë e Perëndisë dhe për të përgatitur ata, për të bërë ata në njerëz të veçantë të Perëndisë që jetojnë në botë nga dashuria për Perëndinë dhe dashuria për tjerët, që ashtu siç Krishti erdhi në botë që jo që të shërbenit të tjerët, por që ai të shërbenit të tjerët, edhe ne që kemi marrë jetën e retë Perëndisë brënda nesh, me atë frumës të shenjtë, që ai nga ka shpëtuar dhe vazhdojnë të nga shpëtoj, në një shërbim të vetëm, që ne të jetojmë në botë si shërbëtor të ti, si përfajsusit të ti. Pra nda juftoj dhe lezër e motra, hiri Perëndisë, sot jufton juve dhe ju mëson sot juve të mohoni pavërën të shmërin, të mohoni të shirat, mëkatare të botës dhe të jetoni me maturi, me drejtësi, me përkushtim për të pëlqyer Perëndisë në çdo gjë dhe që të jetoni, pra Krishti e dha veten e tij për ju në mënyrë që të jetoni si një shërbëtor i tij në botë, duke i dashur të tjerët si veten tuaj, duke u shërbyer të tjerëve në emrin e Krishtit për lavdinë e tij. Dhe nëse ju sot nuk jeni një njëri që ka ardhur hiri shpëtuese Perëndisë, është e mundur sot. Hiri Perëndisë është i vlefshëm për ju sot, në qoftë se ju shkoni te Krishti me pendim nga mëkati juaj, nga vetërësia juaj, me pendim nga jeta që ju jetoni për veten tuaj, në egoizmin tuaj, dhe që ju jetoni sikur s'ka Perëndi. Perëndia ju fton sot hiri i tij, dashuria e tij e madhe. Hiri i tij i madh ju fton sot ju të pendoheni dhe të pranoni shpëtimin e tij. Sepse nuk ka shpëtim tjetër jashtë Jezu Krishtit. Jashtë Jezu Krishtit ju jeni në dënimin e Perëndisë, jeni në zemërimin e Perëndisë, jeni në mallkimin e Perëndisë. Por vetëm përmes Krishtit dhe me anë të Krishtit dhe për Krishtin ju mund të jeni çfarë Perëndia ju ka krijuar që ju të jeni. Amen. Le të lutem së bashku. Vati dashjëlor, ne të falenderojmë ty. Të adhurojmë ty, japim ty gjithë lavdinë dhe gjithë lavdërimin. Sepse ti na deshe neve atëherë kër ne ishim mëkatarë, atëherë kër ne ishim kryesa rebele, atëherë kër ne jetonim si armiqtë të tu, atëherë ti na deshe neve aq shumë sa dhe birin tënë të vetëm, birin tënë të prijatshëm, të vinte të jetonte për neve, të vdiste për neve, të mbartem mbi vetën e ti mëkatet tona, të vuante dënimin për mëkatet tona, të shlynte mëkatet tona, mënyrë që ne të ishim të fatvajshëm, duke shlyer të gjithë borxhin e mëkateve tona, duke na dhënë edhe një jetë të re, jetë për cilën ti na ke krijuar neve
jetojnë si njerëz që jemi krijuar në shëmbulltyrën tënde, për të shëmbulluar latin tënde, për të shëmbulluar dashurinë, gëzimin që vjen nga dënumurit ty dhe qenurit njerëz të krijuar në shëmbulltyrën tënde. O dhe ati dashur, unë lutem ti të kesh mëshirë për të gjithë ata që janë sot këtu, dhe vazhdojnë akoma të besojnë në drejtsinë e tyre, në mirësinë e tyre, besojnë në vetja e tyre. Unë lutem o Zot që fruma jote shenjtë do t'i binda ata për mëkat, do t'i binda për drejtësi, do t'i binda ata që të besojnë te Krishti. Dhe unë lutem o Zot që për hir të ti dhe për latinë e ti, unë lutem o Zot, të gjithë ata që nuk kanë besuar akoma, që nuk e kanë përjetuar hirin e ti shpëtues, unë lutem o Zot që do t'i japësh hir, mëshirë, dhe fruma jote shenjtë do t'i rilind ata sot të bëhen bitë. O Zot, bekoj mjesën ditë të kohës për latinë tënde. Në emër të Krishtit kërkojmë të gjitha këto gjëra.